Një rast sa i vështirë është ku Kadri Veselin s'e kom pa kurrë tu kajt. Edhe na vjen rasti si o ra Shkëlzeni. Unë që aty e kom pa Kadrin ku i kanë shku lot. Kur jemi hi na u kon hala, u kon qatëherë kur hala s'u kon se na në rrugën kur jemi këty dikun na jemi Na bashkë ku kemi mrrije në Jabllanicë, dikun kam, kam mrrije a 8 a 9, se i bom na edhe rrugë pak një 2-3 ditë rrugë prej Tirane, dhe se arëm se atëherë konë edhe rruga e o dufke 10 orë a 15 orë i bëshë rrugë veç dej në Kukës m'ardhë, se janë konë rrugat malore atëherë. Tani dej sa organizum aty, o him kom, Po kur kem mrrije në Jabllanicë, po gjatë rrugës na rrugës e kemi marrë vesh si veç Adem Jashari, se e kishin do radiona që i mashin të vaqe. Vështirë, o konë, po ne nuk besojshim hala, thojshim mos po pështon, a mos po pështojnë në një, se, se kishim ato, dojshim për me pështu, kishim qef për me pështu, Adem Jashari. Vështirë, përjetimi vështirë, kur të merresh vesh një bashkëluftar ose një njeri i zoti i luftës që është shumë i rëndësishëm. Me ra shumë vështirë. Vështirë, unë më kujtohet një rast sa i vështirë është ku Kadri Veselin s'e kom pa kurrë tu kajt. Një rast kur i kemi çu t'plagosit, do konë pak para marimit Sa i ka pas tash 3 muj dita, sa i ka pas pa maru lufta. Tash kur u vra Shkëlzeni, kem qëllu me Kadrin në jemi him, jemi him me Thaçin, ka kemi pru Thaçin prej Rambujes, jemi dalur në e kom prit kofi, e kemi pru me to. Tani jemi takue në dikun në Mollopolc Petrov, në pjesën e Nuredimës. Edhe na vjen rasti si o, o, o ra Shkëlzeni. Unë që aty e kom pa Kadrin ku i kanë shku lot. Edhe tha, s'ka pas tha djalë ma të fort, ma djalë ma të mirë, tha dhe tha dojnë mu vra, tha krejt, ju dhem, shumë ju dhem, dhe kom pa si ka, lot i kanë shkajt, ka qajt. E kom pa përjetimin njeri një shok, se Kadria u njoft me ta, me Leonin e me, me Shkëlzenin e u njoft, me këta u njoft herët. E ka përjetu shumë rëndë Kadria, ramin e Shkëlzenit. E është rëndë, me, me të vra një, një shok i fort, një... atëherë kem pas nevojë na për shok të fort, për luftar të fort. Se pak ka pas, nuk ka pas shumë, ai kur një herë e kapen armën shumë, ka tunë e qunë, po ata qysh e kapen edhe i gjujtën, u dorëzun shpejt. A kësi të vendos, si kanë vendos me hi n'fillim edhe deri n'marim, ka pas pak.